Ni mos frizoni, mos frizoni, qeni në radh parë. Jepja një dorë që ngrihet, jepja ti zotris atje që se folën vetëm gratë. Jepja pak zotris. Më falni. Jam Fotini Shehu nga Lidhja Intelektualëve dhe Studentëve Shqiptar në Greqi, Idrita Diturisë, dhe këtë moment jam kandidate për doktoraturë në shkencët politike të Universitetit të Aristotelit. Mirë se erdhët, gëzohem shumë që në krahas Athinës në nderua dhe nemi pjesëmarrjen tuaj. Gëzohemi më shumë për arritjet e Shqipërisë nën qeverisjen tuaj. Dhe pyetja ime ka të bëjë me këtë fakt. Në vitin 2012, me një grup kirurgësh, donim të hapnim një njësi spitalore për epilepsin. Duke bërë udhëtimin nga Selaniku në Tiranë, 12 orë, ai grup u tërhoq, sepse nuk mund të udhëtonte kaq orë vajtje dhe kthimi. Në 2021, që rrugët ishin përmirësuar shumë më mirë, e përsëri nuk u arrit, sepse Selanik e Tiranë është 5 orë, 6 orë me makinë. Pyetja është kjo, ka mundësi që tani Shqipëria ka arritur këto shifra në turizëm, të vinë, të mundësojnë miqtë tanë grekë të punojnë aty, por edhe si turist, me një linjë fluturimi Selanik-Tiranë. E dim që Ryanair ka, keni bërë një marveshje me Ryanair, rreth 70.000 bileta. Ka kjo mundësi që të bëhet, të krijohet, kjo mundësi të fluturojnë shqiptarët për gjysmore, të bëjnë punët e tyre dhe ata që kanë për të rrugëtuar ose për të si turist për të vajtur në Shqipërinë e veriut, të vinë deri në Tiranë me avion dhe pastaj të shëtisin në gjithë Shqipërinë e veriut. Faleminderit. Është vërtet që distanca sado që është përmirësuar lidhja dhe sado që do ketë edhe do hapet shumë shpejt edhe më në fund pas shumë vitesh për arsye të problematikës që ka pasur dhe rruga Qukës Qafploç, po bëhet edhe një punë e madhe për korridorin 8 i cili po zgjerohet etj., po prap për atë që ju thoni, distanca mbetet e konsiderueshme. Ndërkohë që për sa i përket shtimit të linjave ajrore, ne jemi duke diskutuar edhe me Air Albanian që ka një plan të ri investimi dhe shtrirje dhe këtë çështjen e Selanikut do ta diskutojmë. Natyrisht ata do bëjmë vlerësimet e tyre për sa kapacitet do garanton të kjo se s'mund vjet do të një linjë vetëm për pedagogët, po besoj që ka dhe shumë të tjerë që nëse do kishin një linjë avioni do vinin me kënaqësi në Shqipëri, kështu që do ta shohim. Jepja çikat i zotrisë që është atje. Në radhë. Tani, ju jeni shumë, mikrofoni është një. Si t'ja bëjmë? Përshëndetje. Vazhdo. Mos bërtit, po mos bërtit. Përshëndetje, zotë Ramë. Më quajnë Valentino Ibro. Ngrije pak zërinë, se... Më quajnë Valentino Ibro. Jam një jetë në Greqi. Duhet të vishë sa më shpejt, sa më herë që të flasim Shqipë. Se kemi orëvar Shqipën dhe nuk kemi, jo politikanë, po udhëheqës të Shqipërisë të vinë, jo të na mësojnë Shqipën, po të dëgjojmë zërin tonë, kemi raruar zërin.